Vizita e Ramës tek burgu i Grave, Vokshi, i Pashpirt, bën show në veritës me fatkeqësinë e njerëzve. Ish deputetja Partisë Demokratike Albana Vokshi e ka cilësuar si një show të shëmtuar vizitën e kryeministrit Edi Rama tek burgu i Grave. Sipas Vokshit, Rama është i gatshëm të përdor vuajtjet dhe fatkeqësitë njerëzore për të bërë propagandën e tij në veritëse. Ish deputetja Partisë Demokratike e ka cilësuar Ramën hipokritin më të madh duke shtuar se si mund të flasë për mbrojtjen e Grave, njeriu i cili është shkaktari numër 1 i Grave sot në Shqipëri. Ja dhe postimi Vokshit. I Pashpirt, pas një ndjesi njerëzore, Edi Rama është i gatshëm të përdor këdo në fatkeqësi për propagandën e tij në veritëse. Përdor gra të varfra, të papuna, fëmijë të lënë jetim prej neglizhencës së tij për sigurinë e banesave ku jetonin, persona me probleme mendore apo të moshuar. Në propagandën e tij mashtrimi dhe hipokrizia nuk kanë limit. Sot vendosi të përdor gratë e burgosura, luajti rolin e të shqetësuarit për ato që po kalojnë vite të jetës së tyre në burg, edhe sepse varfëria, papunësia, gjendja rënduar ekonomike dhe sociale mund t'i ketë çuar të ndërmarrin vepra ekstreme për të cilat po vuajnë dënimin. Në shkelje të ligjit rregullore së burgjeve, shtrëngoi të flisnin live gratë e burgosura. Redona, e mitur dikur, Ermira me tre fëmijë të vegjël e ndar nga burri, treguan që për shkak të moshës apo kushteve shumë të vështira ekonomike për të ushqyer fëmijët, ishin detyruar të tregtonin drogë. Redona, Ermira apo gratë të tjera po vuajnë dënimin në burg për trafikim substancash narkotike, ndërkohë që deri më sot asnjë bos droge nuk është kapur e aq më pak të dënohet. Nëse gratë janë bërë sot viktimat më të mëdha të shoqërisë shqiptare, shkaktar numër 1 është Edi Rama. Gratë vriten në mes të ditës, rrihen në mes të Tiranës, dhunohen nga persona të veshur me uniform sepse dhunuesit mbrohen nga Edi Rama. Sepse institucionet shtetërore nuk janë në mbrojtje të Grave, por në shërbim të dhunuesve, kriminalëve, trafikantëve. Zgjidhja për gratë nuk është show me kamera. Ato duan siguri financiare, duan siguri për fëmijët, duan shkolla dhe kopshte më të mira për ta. Në gjithçka duan gratë për familjet e tyre, Edi Rama ka dështuar. Gratë e din këtë dhe ja kanë hequr vizën me kohë. Vetëm kështu mund të shpëtojnë lirit që u kanë ngelur.